Ndërko, e djele zakonisht do të thot trafik i rënduar dhe plazh për Durrësin, por si paraqitet situata, apo favorizohet koha, apo favorizon koha turizmin në qytetin bregdetar Durrësit, pasi, si që kemi thënë, gjithë një e më shumë, Durrësi është qendra e turizmit në Shqipëri, aty ku mblidhen më së shumti turistët, jo vetëm nga shqiptarët Kosovës, Maqedonisë, por nga gjithë vendet e tjera të botës, Durrësi zë pjesën më të madhe dhe përmësua më shumë lidur me turizmin Durrës, që nuk është vetëm jahte që vinë në port, sepse tashmë ato janë kthyer në një gjë normale dhe nuk duhet përbëjnë më lajm jahte që mbrin në Durrës, në Vlorë apo kudo tjetër, do të jenë gjë më së normale. Kam kolegen Klorida Gjuzi, cilën e përshëndes. Klorida, të përshëndes, të rregoj pak për atmosferën sot në Durrës. Përshëndes edhe unë, Thimin, në fakt është një diel e qetë dhe jo shumë e rrëmujshme. Kjo e sotmja në qytetin bregdetar, për kundër asaj që kemi parë në fakt zakonisht trafiku të rënduar, sidomos në rrugët që dërgojnë në përgjatë ditës bregdetare. Sot në fakt ka qenë më e qetë, nuk ka pasur trafik as rruga e lagjës numër 13 që përkon me plazhin e madh të Durrësit, por as zona e Volgës, ajo që njihet për ajo që të dërgon në Curila mandej, që njihet për restorantet dhe baret që ka përgjatë gjithë segmentit. Dhe që ka parë her pas here trafik të rënduar, në fakt sot jo, ka qenë qetë, nuk ka pasur rrëmuj, nuk ka pasur fluks të lartë dhe të shtuar të automjeteve dhe lëvizje të lartë të këtyre të fundit në rrugët kryesore të qytetit. Edhe via bregdetare në fakt ka pasur popullim, normalisht duke u referuar temperaturave të larta, por jo dhe aq me diell siç mund edhe ta ndiqni në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Bën shumë vap në qytet, por dielli her pas here mbulohet nga re dhe prandaj nuk ka pasur një frekuentim masiv via bregdetare e Durrësit, si kundër ndodh në fakt çdo fundjavë. Ajo që vlen të theksohet është se turizmi vijon, pavarësisht se moti nuk ka qenë shumë i favorshëm, të paktën këto javët e fundit, referuar luhativet të herpashershme që ka pasur dhe rreshje të lehta shiu, jo me intensitet të madh, por gjithsesi që prishin planet e pushuesve. Megjithatë, kjo nuk i ka ndalur ata që tashmë e kanë bërë rezervimin e tyre për të pushuar dhe për të kaluar disa orë pushimi përgjatë vijës bregdetare. Fluksi vijon të jetë njëjtë, pra kemi turistë të shtuar, sidomos nga vendet të tilla në luftë, siç është Ukraina, apo edhe shtetet tjera siç janë Franca, Amerika, Britania e Madhe, të cilat kanë pasur një numër të shtuar të turistëve, të cilët tashmë vinë në grupe të organizuara për të vizituar qytetin bregdetar. Ju bët parantez më herët që mbërritja e jahteve nuk përbën më një lajm, megjithatë një mega jaht ka mbërritur gjatë ditës së sotme, me normalisht vetëm për të marrë naftën, për të furnizuar me naftë, por normalisht të sjellë me vete edhe emrin e madh që kanë jahte të tilla luksoze dhe që rrisin në një farë mënyrë figurën e portit të Durrësit, i cili vijon të jetë porti më i madh në vend, pavarësisht të shifrave dhe asaj se çfarë thot konkurenca me portet të tjera, të cilat janë duke ndërtuar po ashtu në Durrës. Klorida, shumë faleminderit. Të uroj një të diel, plot diel. Dhe urojmë që koha të hapet sa më shpejt aty në Durrës. Faleminderit shumë, Klorida Gjuzi.